Miqtë e Studio Plus, përshëndetje dhe mirë se vini në mbrëmjen e sotme. Të ftuar kemi zotin Agron Polovina, drejtori i muzeumeve kombëtare, Muzeut Etnografik dhe Jadio Nufri. Përshëndetje Agron dhe mirë se erdhët në studion tonë. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Në fakt, kur përmendim emrin tuaj, kemi parasysh piktorin Agron Polovina, restauratorin Agron Polovina dhe sigurisht drejtorin e muzeumeve kombëtare. Për këtë shkak, edhe për këtë shkak ju kemi thirrur. Agron, si është më mirë t'ju cilësojmë? Si ndjeni më komod? Agron. Në fakt, mua miqtë dhe shokë më thonë Polovina. Kolegët e mi piktor u pëlqen që të më thrasin Polovina. E keni nisur dhe vazhdoni të jeni një piktor, një nga më të njohurit në vend, ndërkohë që për rreth 10 vite keni qenë restaurator pranë drejtorisë rajonale të monumenteve të kulturës dhe së fundit drejtoni muzeumet kombëtare. Sa ju ka ndihmuar puna e restauratorit tek ajo e drejtorit? Apo dhe e piktorit, të themi? Në fakt, kontributi im nuk është vetëm restaurator edhe drejtor i qendrës kombëtare të muzeumeve. Unë, sa kam mbaruar shkollën, kam filluar punë si mësues në Liceun Artistik të Beratit, po për gati 10 vjet atje. Dhe përpara se të filloja punën si drejtor i qendrës kombëtare të muzeumeve, prej gati 8 vjetësh unë kam drejtuar Galerinë e Arteve Eduard Lir, një nga galeritë më të njohura në vend. Që në fakt jo për ato 8 vjet që kam drejtuar unë, por edhe për vitet e tjera që e kanë drejtuar kolegët e mi, është bërë një nga institucionet që ka ndikuar më tepër në zhvillimin e arteve vizive në qytetin tonë. Dhe që është bërë një nga faktorët për nxitjen e jetës kulturore një, por edhe për lartësimin e emrit të artistëve të qytetit tonë në Shqipëri. Pak ditë më parë mbaroi java e trashëgimisë, java europiane e trashëgimisë kombëtare. Në këtë javë edhe muzeumet kombëtare u paraqiten me aktivitete edhe për teleshikuesin diçka rreth këtyre aktiviteteve, organizimit të tyre dhe çfarë prezantuat përmes tyre. Është një nga prioritetet e punës sonë dhe të specialistëve, organizimi i aktiviteteve, që më së tepërmi kanë për qëllim realizimin e projekteve me edukimin mbi dhe përmes kulturës, por njëkohësisht edhe për të nxitur jetën kulturore në qytetin e Beratit, por njëkohësisht edhe për të nxjerrë në evidencë edhe pjesë të trashëgimisë kulturore ndoshta pak të haruara të qytetit tonë. Neve në planin e punës kishim një seri aktivitetesh që lidhen me punën që neve bëjmë me nxënësit e shkollave, me të rinjt. Është një projekt i rëndësishëm që nuk është se është një projekt që bëhet vetëm nga neve, por është në thelb të punës që muzeumet bëjnë me të rinjt, me nxënësit e shkollave. Është një projekt që quhet Muzeu Imazhet Historike dhe Tregime Imagjinare, me anë të cilave muzeumi ka si qëllim të njohë nxënësit me trashëgiminë kulturore, të nxjisë imagjinatën e tyre për të realizuar tregime mbi ato objekte, kryesisht të koleksionit ose jo të koleksionit, por njëkohësisht t'ia u afroj të rinjve, nxënësve muzeun. Një nga qëllimet tona është që muzeumet mos të jenë objekte të mbyllura, objekte që presin vizitorë, por që të jenë objekte të hapura, institucione të hapura, institucione që vënë të vizitorët. Një nga punët e hershme që kemi bërë neve është një gjetje goxha interesante, edhe për momentin, Muzeu Lëvizjes ose Muzeun Valigje. Çfarë presupozon kjo gjetje si e cilësuat ju? Kur ne nëpërmjet rreth 40 fotove në imazhe të mëdha i paraqisnim të tjerëve, shkonim në shkolla mjedise,
të ndryshme brenda dhe jashtë qytetit tonë për të prezantuar trashëgiminë dhe koleksionet e muzeumeve, me 2 muzeumeve tanë që duhet themi që janë nga muzeumet më të njohura, shumë të rëndësishme dhe nga më të vizitueshmet në vend. Agron, çfarë aktualisht ofrojnë për vizitorët vendas dhe të huaj 2 muzeumet, etnografiku dhe Muzeu Onufrit? Së pari, 2 muzeumet janë 2 muzeumet tona janë muzeume krejt veçanta. Ndryshojnë nga muzeumet klasike. Jo vetëm për koleksionin e tyre që janë shumë të rëndësishme dhe shumë interesante, qoftë të Muzeut Onufri, por dhe të Muzeut Etnografik, por fakti që ata janë ndërtuar, janë përshtatur në mjediset e trashëgimisë, në monumente të arkitekturës të dorës parë, monumente përfaqësuese, siç është Katedrale e Fjete e Shëmërisë, një nga monumentet e rëndësishme në qytetin tonë, kur prej gati 200 vjetësh ka shërbyer edhe si katedrale e Mitropolisë së Shenjtë Beratit, por edhe Muzeu Etnografik është përshtatur, është konceptuar, është ndërtuar në një monument kulture të rëndësishme, në një banesë qytetare të tipit me çardak në një krah, që i përket është ndërtuar nga kryesisht nga shtresat e mesme qytetare, duhet të them që të dy janë të eshur. Edhe ky Muzeu Etnografik si konstruksion i takon fundit të shekullit 18, por ka gjasa nga elementet që ne shohim nga rikonstruktoret që janë bërë dhe nga ndryshimet e planimetrisë së tij, e shtesat që janë bërë, shtyhet ershmëria e tij shtyhet deri në shekullin e 17. Koleksionet e 2 muzeumeve janë nga më interesantet, nga më të rëndësishmet, edhe pse jo shumë numeroz. Po të flasim për Muzeun Onufri, koleksioni për rreth 200 objektesh, ikona, objekte të përdorimit ceremonial, objekte të ndryshme dhe tapiceri, përmbledh një periudhë gati 600 vjeçare, nga shekulli 14 deri në fund të shekullit 19. Dhe në këtë koleksion përfaqësohen emrat më të rëndësishëm të historisë së artit viziv shqiptar, duke filluar nga Onufri, mjeshtri i madh, që është krenari që koleksioni ynë kanë disa nga veprat e tij, dhe që ai ka pikturuar në qytetin e Beratit, dhe ka gjasa që thënia e tij në kostur, në një nga freskët e realizuara atje, që thuhet që kam ardhur nga qyteti shumë shkëlqyer, por aty mungojnë disa gërma, por ka të ngjarë dhe ne gjithkush nga ne do ishte krenar nëse do flitesh për Berationin, për qytetin e Beratit. Pjesë e koleksionit, e këtij koleksioni janë veprat e të birit Nikolës, i cili përveç ikonave kemi dhe në qytetin e Beratit kemi dhe freske të realizuar, freske komplete realizuara mjeshtërisht prej tij. Unë do veçoja në kishën e Shën Mëri Vllaherës, pikturimin e kishës Shën Mëri Vllaherës, e cila i përket vitit 1678. Dhe ai ka lënë të shënimin e tij, ku thotë që është pikturuar prej dorës së Nikolës, birit të Onufrit. Kemi veprat të Onufrit Qipriotit, të Konstantinit Shpatarakut, kemi vepra të veçanërisht, do të thoshe të çetirëve, të cilët atelje e çetirëve Johani dhe Gjergji dhe pasojësit e tyre kanë pikturuar për më shumë se një shekull në qytetin e Beratit dhe në kishat rrotulltin, në kishat e Myzeqes, deri në gjysmën e dytë të shekullit të 19. Po kemi dhe mjaft vepra të piktorëve anonim. Sigurisht, janë dhe vepra të piktorëve anonim, që kryesisht i përkasin periudhës para shekullit të 16. Kemi portretin e një ikonë shumë të rëndësishme të Shën Mërisë, të formatit të vogël,
e cila, sipas mendimit tim, them që ka ndikuar së tepërmi në pikturën e piktorëve të tjerë të shekullit 16, por një nga ikonat e rëndësishme të kësaj periudhe të shekullit 14-16 është ikona e formatit vogël që paraqet skenën e lajmërimit. Është një ikon e veçantë, do të thosha një ikon shumë e vërë dhe që i bën shumë nder muzeut tonë. A është e mundur që qoftë edhe për shkak të stilit me cilin janë realizuar këto punime pa emër anonime sot të emërzohen? Janë bërë përpjekje? Për ikonat para shekullit të 16, ato nuk kanë dokumentacion, edhe për arsyen tjetër që për para shekullit 16, artistët që kryesisht nuk ishin laik, nuk ishnonin emrat e tyre në ikona, tërsa mbas shekullit 16, një pjesë e rëndësishme, do të filloj që të shënoj emri i artistit, emrit i dhurusit, emri i administratorit të kishës në rangun kishtar, kusi ishte në atë periudhë. Por një pjesë e tyre, do të thënë, jo të gjitha ikonat e ciklit që realizohesh, mund të firmoseshin nga artistët. Neve kemi një pjesë ikonash anonime në muze, që i përkasin periudhës shekullit 17-18, dhe neve po vazhdojmë studimet krahasuese, por mendojnë që janë të piktorëve të cilët janë pjesë e koleksionit tonë. Një pjesë janë të Gjergj, të Joan Çetirit, dhe ndoshta në një tjetër, akoma e dyshimvesh, mund të jetë edhe nga piktorët paraardhës të tyre nga të cilët ata u influencuan. Kjo ishte për muzeun në Nufri, po muzeu etnografik? Edhe muzeu etnografik është një muze i veçantë me një koleksion. Më falni që ndërpres, duket sikur kur flasim për dy muzeumet, ajo Nufri sikur e sfumon pak atë etnografik. Në fakt që të dy janë muzeume, që të dy janë muzeume të rëndësishme, por unë do thosha që muzeu Onufri vërtet është një nga muzeumet më të veçanta në vend, për faktin që jo vetëm për faktin e koleksionit të tij të vyer, por sepse përshtatja në katedralen Fjeti e Shënmërisë ka bërë që veprat e koleksionit, objektet e koleksionit të jenë në habitatin e tyre, në mjedisin dhe në atmosferën për të cilën ato u krijuan. Dhe vizitori në muzeun e Onufri, përveç se shijon veprat, këto vepra, kryevepra doja të thosha, të ikonografisë shqiptare, por njëkohësisht futet dhe në atmosferën e kohës në të cilën ato u krijuan, por njëkohësisht ai shijon, admiron edhe një mjedis shumë të rëndësishëm të katedrales, e cila objektet e saj, ikonostas janë vona, froni episkopal, janë nga shëmujt më të rëndësishëm të drugdhënies shqiptare. Kemi parasysh ikonostasin masiv të muzeut Onufri, i papërsëritshëm në atë periudhë, jo vetëm në objektet e zbukurimit të kishave të vendit tonë, por edhe të Ballkanit. Është masiv, i gdhëndur në druare, i gdhëndur thellë dhe herëherë transparent, do të thënë që është gdhëndur me volum në thellësi, i veshur me patin, i gjithë i veshur me patinari, dhe përveç kësajt edhe veprat të cilat janë realizuar nga Joan Çetiri janë që të gjitha të dorës parë. Në këtë ikonostas, përveç veprave të Joan Çetirit, të Çetirëve, janë dhe 4 ikona të mbartura nga një ikonostas tjetër që i përkasin kryemjeshtrit Onufrit. Dhe kjo ja shton atë vlerën këtij ikonostasi.
Për t'ju Por kthyer muzeu edhe muzeu etnografik. etnografik, po thuj se ky koncept është dhe për muzeun etnografik. Ai është përshtatur në një ndërtesë tipike qytetare beratëse, me dy kate, me çardak në një krah. Ka një koleksion të pasur, kryesisht të objekteve të përdorimit të përditshëm, të veshjeve. Do veçoja të veshjeve sepse në këtë periudhë, do të thënë deri në fund të shekullit XIX, qyteti i Beratit, veçanërisht qyteti i Beratit, ka qenë një nga qytetet ku zejet e qendistarisë, të argjendarisë dhe zejet të tjera kanë qenë me emër. Në qytetin e Beratit, sipas të dhënave, porositeshin veshje të shtrenjta, të bukura, jo vetëm nga qytetarët e pasur të qytetit, nga aristokracia e qytetit, por dhe nga qytetet të rrotull. Por kemi të dhëna që kostumet që në Berat, kostumet në Berat porosiste dhe aristokracia e lartë ballkanase, që tregon për nivelin e lartë të kësaj mjeshtërie në qytetin e Beratit. Neve kemi disa shembuj në koleksionin ton të muzeut etnografik. Po ajo që e bën të veçantë muzeun ton nuk është vetëm koleksioni, por e bën të veçantë ajo se çfarë ky muze paraqet. Ndryshe nga shumë muzeume të tjera që paraqesin koleksionin, muzeu etnografik është konceptuar për të paraqitur jetën, organizimin, se si ishte organizuar jeta e një familje qytetare beratase në një periudhë të caktuar. Aty e kemi paraqitur në shekullin e 19. Me të gjitha pjesët e ilustrimit të saj jete, duke filluar që nga në katin e parë, themi në katin, jo në katin përtes, po në katin e parë, me çardakun e hapur, masiv, ku gjatë kohës verës, sepse qyteti jonë është një qytet me një klim shumë të butë, përveç se organizohesh jeta e përditshme, aty edhe organizohesh edhe aty edhe punohesh, i mund të ishin të instaluara vegjet me cilën thureshin tapicerit, qilimat dhe tekstilet e tjera të ndryshme, bëheshin punët e përditshme të agrikulturës, sepse dihet që qyteti Beratit, kodrat rreth e qark Beratit kanë qenë prona e qytetarëve të Beratit dhe kultivoheshin jo vetëm ullin që qyteti jonë është shumë i njohur, por edhe shumë gjërat e tjera që me cilën. Agron, Berati si vjet përgjatë sezonit turistik ka pritur të themi më mirë një boom turistësh, një shifër që ka kaluar rreth 110.000, mbi 110.000. Ky boom turistësh si është reflektuar në muzeumet? E kam fjalën këtu për vizitat, për numrin e vizitorëve dhe nëse kemi një gjeografi të tyre për kuriozitet dhe për kërshëritë e teleshikuesve, një gjeografi të tyre nga janë vizitorët që kanë frekuentuar dy muzeumet. Në qoftë se flasim për një shifër të përcaktuar, 110.000 thatë juve, ata janë vizitorë të cilët kanë vizituar Kalan dhe kanë prerë bileta hyrje në Kala. Por një pjesë e vizitorëve që vinë në qytetin e Beratit, ndoshta edhe nuk shkojnë në Kala. Një pjesë e tyre hyjnë në Kala edhe jashtë kohës që funksionon biletaria elektronike. Duhet dini që neve kemi gati një vit që në hyrjen e Kalas, por edhe në muzeun Onufri është instaluar bileta elektronike që rrit cilësinë e shërbimeve, por njëkohësisht edhe transparencën për to. Kam parasysh që numri vizitorëve në qytetin tonë është shumë herë më i madh se sa kjo shifër që sapo thatë juve. Megjithatë, duhet t'ju them që edhe në muzeun Onufri dhe muzeun etnografik ka pasur një fluks shumë të lartë vizitorësh. Duhet të them që jo më larg, por dje në mëngjes neve listuam vizitorin e 50.000 në muzeun Onufri, që është një shifër rekord. Po të mendojmë që para 4 vjetësh, do të në 2013, muzeumet e qytetit Beratit, muzeun Onufri dhe muzeun etnografik e vizitonin jo më shumë se 8.000 vizitorë në vit.
me 50.000 vizitorë është cifrë. Kur themi që akoma nuk ka mbaruar viti, e krahasojmë me dhe vit pas viti kjo shifër ka pas një tendencë rritje prej gati 30% çdo vit, do të thënë nëse ka qenë në 2013 në rreth 8.000 vizitor, në 2014 ka qenë 15.000, një vit më vonë 24.000, 29.000, derisa në 2017 ka qenë 41.000 vizitor. Por kjo reflektohet jo vetëm në numrin e vizitorëve, por edhe në rritjen e të ardhurave nga biletat. Në vitin 2013 neve u realizuan afërsisht 1.100.000 ose 200.000 lek, flasim të reja, ndërsa vjet neve arritën që të kishim rreth 7.100.000 lek të ardhura nga biletat e shqetura, do të thënë një shifër gati më shumë se 6 herë. Si ruhet dhe si pasurohet fondi i të gjitha atyre kryeveprave që u thatë në 2 muzeumet tona kombëtare? Është një nga pikat tona të dobta, që kemi dobësi, nuk mund të themi pikë të dobët, por dhe që i kushtojmë vëmendje të veçantë. Duhet kemi parasysh që të 2 muzeumet vërtet kanë një staf, një skuadër shumë të vogël, jemi rreth 10 punonjës, po kaq sa që kemi qenë kur muzeu ka pasur 1.500, 2.000 ose 3.000 vizitorë në vit, dhe sot menaxhojmë rreth të 2 muzeumet gjithsej 10. Të 2 muzeumet, bashkë me atë mini administrat. Por duhet të them që specialistët e punonjësit e të 2 muzeume, përveç se kanë një përvojë të admirueshme pune, edhe si kohë zgjatje, por edhe si profesionalizëm, tani janë bërë profesionalisht shumë lartë, jo vetëm guidat, por edhe punonjësit e tjerë. Janë skuadra jonë është shumë e angazhuar në punë, shumë e përgjegjshme, shumë profesionale dhe e ka seriozisht çdo ditë këtë punë që e bën, dhe e bën me shumë pasion. Neve po të jesh një ditë, po të them një ditë zakonshme, në fund të fluksit të guidës që mund të bëhet në muzeun Onufri dhe në etnografik, në qoftë se nuk e ke vëmendjen mund të çuditesh, të ndodhesh kështu, sepse është një turme madhe 20-30 veta që kanë mbaruar guidën dhe të kënaqur, jashtëzakonisht të kënaqur, duart të kasin dhe përgëzojnë guidën, Anilën, Arjanin, Erionin, Gladin, Elenën. Edhe mua më vjen mirë. Kishim tek si ruhen. Thash që është nga pikat e dobta tonat, sepse duke qenë se të 2 muzeumet janë të përshtatura në objekte të trashëguara, aq më tepër që janë trashëgimi kulturore, shumë të ershme, 2 shekullore, ndoshta të ndërtuar, nuk e kanë atë komoditet dhe atë siguri të krijimit të mikroklimës që mund të ndihmojë në ruajtjen dhe jetë gjatësinë e objekteve të koleksionit. Gjithsesi, çfarëdo investimi që të bësh këtyre lloj godinave, jo vetëm në vendin tonë, se është provuar edhe në vendet e tjera, nuk mund të arrish do që të sigurosh një situatë 100% të përsosur ose të përshtatshme. Gjithsesi, neve kemi qenë të angazhuar për herë që të krijojmë kushtet perfekte, ai sa na lejon dhe mundësia, për të pasur jetë gjatësi, jo vetëm jetë gjatësinë e veprave, por edhe t'i kemi maksimalisht të ekspozueshme dhe të shijueshme për vizitorin. Para 4 vjetësh, është interesante për tu vlerësuar që në muzeun Onufri ndriçimi i
objekteve bëhesh me llambat ndriçuesi tradicionale, incandescent, që emetonin përveç se nxehtësinë, edhe ishin shumë agresiv nga pikpamja e emetimit të rrezeve ultraviolete. Ikonostas i vyer, i jashtëzakonshëm, shumë i çmuar, ishte në agresionin e 5 ndriçuesve që vinin në total vinin rreth 1500-2000 watt. Me fjalë ngjyra e ikonat zjenin në atë nxehtësi që ishin atë. Sot i gjithë ndriçimi në Muzeun Onufri, por dhe në etnografik gradualisht është bashkëkohor, është LED. Nuk është zero ndikimi ultraviolet, i nxehtësisë të themi, dhe infrarosë janë zero. Në të njëjtën kohë është rritur ndjeshëm cilësia e ndriçimit të veprave. Vizitori shef deri në detaj tani objektet, dhe jo me ngjyra të ndryshuara, siç i jepte ndriçimi i mëparshëm incandescent. Një të verdh nuk e shikonte, dhe shikonte blun. Ndërsa pjesërisht ishte ka qenë një ndriçim i bardhë neon, që ashtu ai nuk shihon në atë, nuk shihon dot ngjyrat e ftohta, nuk shikoja dot kaltrën ultramarinën, që janë aq të bukura tek veçanërisht tek Onufri, që përveç të kuqesh është krejt e veçantë edhe zmeraldi i tij, që ajo e bën raportin ai zmerald dhe ai kobalt i Onufrit, ajo blu e Onufrit, dhe bën që të jetë e atyre vlerave e kuqja, sa në ekspozitën që u bën në Paris, të vlerësoj se kuqja e veçantë e tij. Do të thosha që neve kujdesemi që për ditë që edhe niveli i mikroklimës të jetë i njëjtë, sepse e thamë që në fillim që ato vepra janë në habitatin e tyre. Do të thënë, në atë mjedis, për atë mjedis janë krijuar dhe në ato kushte e kanë filluar jetën e tyre, në të thënë, dhe e vazhdojmë. Por neve mundohemi që mos kemi diferenca të mikroklimës, të temperaturës, të lagështirës, për të mos pasur diferenca në ndikimin ndaj materialeve që përbëhen këto objekte. Tek bisedonim përpara fillimit të kësaj bisede, Agron më tëroj që vëmendjen ai tregimi ju interesant me atë përfaqësuesin e guidës që tha pse duhet shkoj unë. Ka qenë fillimi, pyetja është kjo, se nga ajo histori më shkas unë, ju edhe mund ta tregoni sërish, nga histori më shkas unë për t'ju bërë këtë pyetje. Si do t'i bëni ju vizitorët, qoftë Beratas, qoftë Vendas, qoftë huaj, që të rikthehen prapë ta shikojnë muzeun? Ky është problemi i gjithë muzeumeve, i gjithë institucioneve të kësaj natyre, për t'i bërë vizitorët që të rikthehen. Dhe në qoftë se ata fillojnë të rikthehen, në qoftë se ata e shpërndajnë lajmin, edhe kemi të tyre, thonë, kemi parë një muze të jashtëzakonshëm, kemi parë autor të jashtëzakonshëm, kemi parë vepra, objekte të jashtëzakonshme, të paraqitur në mënyrë të shkëlqyer nga njerëz profesionistë. Kjo është ajo që duam ne. Por temi aty ku e nisëm bisedën. Tek fillim se kisha nisur në ato muajt e parë që kisha nisur punën në muzeun Onufri, me cilësinë e drejtorit, sepse në muzeun Onufri unë kam punuar një kohë jashtëzakonisht i gjatë, duke filluar që nga koha kur kanë qenë restaurator në drejtorinë rajonale të monumenteve, kam drejtuar laboratorin e restaurimit, dhe kemi qenë të parët, ndoshta në Republikë, që kemi filluar regjistrimin dhe pasaportizimin e koleksioneve. Në fillim të koleksionit të DRKK-s, që është edhe një koleksion shumë i vyer, dhe më pas dhe të koleksionit të Muzeut Onufri. Në atë kohë ne realizuam dhe një projekt për katalogimin e tij. Më vonë, unë kam punuar në 2 projekte të rëndësishme, me 2 restauratorë shumë të rëndësishëm,
me doktor Gazment Mukën dhe me mjeshtrin e restaurimit Mustafa Arapi. Dhe pas 97-ës kemi prekur rreth 40 ikona të këtij muzeu për t'i shpëtuar nga gjendja e rëndë në të cilin ato ndodheshin. E kam fjalën që kam punuar një kohë gjatë aty. Por kthehemi përsëri. Atje bëjlam. Shoh një nga shoqëruesit e një grupi, duket ishte grup francez, dhe pyes pse jo brenda me grupin me ata. O, drejtor thot. Vi shpesh, kam një kohë gjatë që vi në muze. Edhe jam bërë kështu, i shoh që të gjitha, i njoh çdo detaj etj. Po preferoj të ri këtu, se edhe reflektova në kuptimin që ka ardhur disa herë dhe asnjëherë nuk ka gjetur një gjë të re. Për herë ka gjetur të njëjtat gjëra. I ka parë, i ka ripar, çdo detaj i kanë pëlqyer. Ato mund të shikojnë me mira herë dhe prapë të jesh i joshur përsëri për t'i parë. Janë kryevepra, janë vepra tepër joshme. Por duhen dhe argumentet të tjera. Ideja ime ishte që vizitorët duhet të rikthehen. Duhet të rikthehen jo vetëm për të parë atë që u ka pëlqyer herën e parë, por për të rigjetur dhe diçka të re. Kjo ishte nisma që ngacmimi që neve arritëm që të konceptoni një projekt shumë të rëndësishëm. Ne i quajtëm thesare të fjetura, sepse së bashku me drejtorin e drejtorisë rajonale të monumenteve, zotin Kallfani, që unë duhet në këtë rast duhet ta falenderoj, sepse pati atë mendjen e hapur dhe dëshirën për të bashkëpunuar me së bashku dhe specialistët e DRKK-s me specialistët tanë për të konceptuar këtë projekt të ri, që në thelb kishte nxjerrjen nga magazinat, nga depot, nga koleksionet, objektet e rëndësishme. Prekjen e tyre, restaurimin e tyre dhe paraqitjen me cilësitë më të larta të tyre, me vlerat më të spikatura për t'ia u sjell vizitorëve në muzeun Onufri. Fati jonë që përveç se dëshirës dhe objekteve shumë të mira që një pjesë ishin kryevepra që neve arritëm të identifikonim dhe që të restauronim, të preknim, të i bënim të ekspozueshme, vepra që i atribuohen shkollës së Onufrit, vepra të Onufrit Qipriotit, vepra të qetirëve dhe disa objekte të tjera argjendi, një kryq dhe për më tepër lipsanat e 2 shenjtorëve slav, të cilët sipas historisë kanë fjetur në Berat, kanë vdekur në Berat. I bëm gati për të ekspozuar, por fati jonë që në muzeun Onufri, në katin e dytë ishte një hapësirë e cila para viteve 90 ka shërbyer për të ekspozuar, ka qenë pjesë e ekspozimit të koleksionit, mbas viteve 90 ajo u la pasdore, sepse ishin disa koncepte, jo do ta bëjmë një mjedis restaurimi, jo ta bëjmë një pjesë fondi, nuk ishin shumë e qartë, një ambient fantastik, një ambient shumë i bukur, dhe neve atje konceptuam ekspozitën thesare të fjetura. Një ekspozit e jashtëzakonshme, e shoqëruar me një katalog shumë të bukur, dhe që u bë, si më thënë, joshja e vizitorëve. Joshja e vizitorëve që arritën që të dëgjonin diçka dhe të vinin prej saj, por dhe që ata që i pan e hapën lajmin që Muzeu Onufri ka një koleksion të ri të ekspozueshëm. Dhe neve e kemi vënë në projektet tona që çdo 3 vjet
të sjellim një koleksion të ri për vizitorët. Një ekspozitë të re për vizitorët, për t'i joshur ata, për të ndikuar në shtimin e numrit të vizitorëve. Ne tani jemi duke kërkuar, duke studiuar dhe duke bërë gati koleksionin e ri, të cilat do të jenë ikonat miniaturat e ateljes piktorëve qetiri, piktorët thash që kanë punuar rreth 100, më shumë se 100 vjet në rajonin në Berati dhe në rajonin e Myzeqes, janë thelbin, nuklin, atë bazën e tij koleksioni e përbëjnë miniaturat e realizuar nga Johan Qetiri për ikonostasin e kishës Fjetja e Shënmërisë dhe rrotull tyre do jetë një pjesë tjetër e koleksionit ton, por edhe të koleksionit të Drejtorisë Rajonale të Monumenteve të Kulturës. Restauratorët e kësaj drejtorie, Altini bashkë me Milton, kanë bërë një punë të shkëlqyer restauruese mbi disa nga këto ikona dhe po vazhdojnë dhe ikonat e tjera. Dhe besoj se në fund të vitit neve do ta kemi gati këtë koleksion, këtë ekspozit, po në pavionin e quajtur thesare të fjetura, për t'i zgjuar këto koleksione, këto objekte nga i gjumë letargjik i magazinave ose i të qendrorit larg vizitore dhe për t'ia sjell vizitore me të gjithë shkëlqimin e tyre, për këtë të jeni të sigurt. Këto për Agronin drejtues e 2 muzeumeve. Po Agroni piktor, keni paraqitur pak kohë më parë ekspozitën tuaj? Kur do të kemi një ekspozit tjetër? Në fakt, ekspozitat vetjake të një artisti janë shkallë që përcaktojnë rrugtimin e artistit në periudha të ndryshme. Ose pika të rëndësishme ndalese në këtë rrugtim. Ose një lloj qëndrimi për të reflektuar për çfarë ke bërë deri në atë moment. Dhe nuk janë shumë të shpeshta, sepse do të themi që krimtaria sa që është impulsive, të jep të përfshin etj, aq edhe është edhe vështirë për të menduar që jo në çdo kohë artisti mund të realizojë vepra të një cilësie që të jenë të ekspozueshme për publikun, ose më mirë themi të mund të sjellë diçka të re që publiku i tij, dashamirësit e tij, nuk e kanë parë në ekspozitën e mëparshme. Para 2 muajsh unë bëra një ekspozitë me peizazhe në ateljen time, kryesisht për kolegët dhe miqtë e mi të afërt, për dashamirësit e mi, jo vetëm qytetin e Beratit, por edhe rreth e qark, të cilët sigurisht erdhën, ne ndajtëm në studio, pam pikturat, festuam këtë shkallë që kaluam, që u ngjitëm, mendoj që jemi ngjitur. Ndërsa për një ekspozit tjetër, unë kam disa plane krijuese, ndoshta dhe jubile më vonë. Kjo ekspozit, me që unë për herë në ekspozitet e mia kam pas pjesë të pandar qytetin e Beratit. Dhe jo vetëm arkitektura e qytetit të Beratit, por edhe legjendat e tij, ikonografia e tij, trashëgimia e tij. Këtë herë te kjo ekspozit mendova që mos të jem me Beratin. Sepse miqtë e mi, dashamirësit e mi e kam parë dhe e duan dhe presin gjithmonë pikturat e kësaj natyre. Unë erdha me peizazhe nga Shqipëria, jo vetëm nga Shqipëria, por edhe nga vendet rreth e qark kur unë kam bërë udhëtime krijuese. Kam qenë në Turqi, në Maltëzi, Ulqin, në Greqi, kam qenë në Kroaci, në Itali. Me ato kolonit, me kolonin tuaj? Kam fituar qytetarin kolonia si koncept.
Kolonit janë grumbullime artistësh me koncepte të njëjta, të punëve po edhe të krimtarisë, të cilët mblidhen në një vend, në një qytet, në një atelje dhe punojnë së bashku, jo së bashku mbi një pikturë, secili bën krimtarinë e vet, po punojnë në një mjedis së bashku, komunikojnë me njëri tjetrin, bisedojnë me njëri tjetrin, diskutojnë ide, diskutojnë koncepte, diskutojnë përvoja, dhe kjo është ajo në fakt pjesa e vyer e kolonisë. Jo çfarë bëhet një peizazh, por do të keni parasysh se në këto koloni, kryesisht kolonitë e plenerit, ku jam pjesë e grupit të plenerit shqiptar, realizohen peizazhe dhe është pleneri ka marrë përsipër, grupi plenerit ka marrë përsipër që në këto vite tranzicioni, konceptesh të ndryshme, kuptimesh, mos kuptimesh, të rivlerësoj traditën shumë të vyer të peizazhit shqiptar, që para 90-s ka qenë e vlerësuar dhe ka arritur nivele shumë të mira, me emra shumë të rëndësishëm të historisë së artit shqiptar. Agron, unë të falenderoj që ishe në studion e televizionit Berati. Faleminderit. Thash që në hyrje të kësaj bisede, unë do t'ju falenderoj për ftesën, po përveç kësaj duhet t'ju falenderoj për atë çfarë ju bëni për ditë, për të informuar qytetin dhe qytetarët e Beratit, për vlerat e qytetit, për çfarë diskutohet, çfarë zihen, cila është shpirti dhe rrugtimi i qytetarëve të Beratit, trashëgimia, vlerat e veta që ka qyteti jonë, për ta bërë atë publike edhe jashtë këtij qerthulli që neve kemi rreth e qark. Faleminderit. Faleminderit juve. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që qëndruat me ne. Ishim në Studio Plus me drejtorin e dy muzeumeve kombëtare, zotin Agron Polovina. Bashkë miropafshim të në ardhshme.